Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky mori nga Turqia në dheun e tyre 5 komandantët e zërëm nga Rusia gjatë luftës brutale në qytetin e Mariupolit në fillim të luftës. Komandantët të cilët në Ukrainë cilësohen si heronj, udhëhoi që në vitin e kaluar luftimet për mbrojtjen e portit të Mariupolit, qyteti më i madh që rusët kanë vënë në kontroll gjatë agresionit të tyre. Komandanti batalionit Azov, Denis Prokopenko, gjatë një konference për shtyp pas kthimit të tyre në Ukrainë, tha se ata të gjithë synojnë të kthehen në front dhe se do të bëjnë çdo gjë të mundshme për t'i dhënë fund luftës. Rusia ndërkohë u përgjigj me zemrim, duke thënë se Kremlini nuk ishte informuar për lirimin e komandantëve dhe se lëvizja shkelte një marrëveshje me Ankaran, që ata të qëndronin në Turqi deri në fund të luftës. Udhëheqësit turqë ende nuk kanë dhënë ndonjë deklaratë, ndërsa Zelensky nuk ka dhënë shpjegime pse u lejuan të largoheshin nga Turqia në kundërshtim me marrëveshjen e arritur. Zelensky u takua të shtunën me presidentin turk Erdogan, i cili tha se Ukraina meritonte të antarësohej në NATO, por gjithashtu kërkoi nga Kievi të nisë bisedimet e paqes me Moskën. Erdogan tha gjithashtu se presidenti rus Vladimir Putin muajin e ardhshëm do të zhvilloj vizitën e parë të tij në Turqi që kur Kremlini filloi pushtimin e Ukrainës dhe se do të diskutonin edhe shkëmbimin e të burgosurve me liderin rus.